Mirë, përshëndetje të gjithëve, mirë se keni ardhur në Ri Debate, edicioni 5 i kampionatit kombëtar debatit, i cili edhe këtë vit zbatohet nga organizata Libernetic, në bashkëpunim dhe partneritet me Kongresin Rinor Kombëtar, por njëkohësisht është edhe një nga mbështetësit tan kryesor përmes titullit Tirana European Youth Capital. Po kështu kemi Ministrinë e Arsimit dhe Sportit, e cila ka ofruar edhe mundësinë për të qenë të pranishëm në shkollat që janë pjesë të këtij kampionati, sikurse janë 100 shkollat e përfshira nga 61 bashkitë e gjithë vendit. Ky aktivitet dhe projekt, si kurse dini, ka në qëllim të tip pikërish zhvillimin e mendimit kritik të shkollat të nxënësit më sakt të shkollave të mesme, si kurse jeni dhe ju sot, nga Shote Galica, nga Pushkruja, dhe Gjergj Kastrioti, Skënder Beu, nga Kruja. Faleminderit që jeni me ne, një duar të kitje. Sot ndodhem pikërisht në njësinë bashkiake të Pushkrujës, gjirasin të falenderoj për mjekpritjen. Dhe do të vazhdojmë me debatin, por pikë së pari do të falenderojmë edhe dy mbështetësit tanë kryesor, sikurse janë Fondacioni Shoqëria e Hapur për Shqipërinë dhe Agjencia Kombëtare e Rinisë. Ky debat nuk do të kishte kuptim që se nuk do të kishim një juri, e cila është me ne. Me ne sot është Brisida Sula, është qesh sepse kam gatruar prezentimin dhe është përgjegjëse marketingut tek titulli Tirana European Youth Capital. Me ne është Liberta Muço, pjesë e Ri Debate prej 5 edicionesh në panelin e juris, gjithashtu pjesë e organizatës Libernetic, dhe Angela Gjaka, ish debatuese edicionit parë dhe pjesë e organizatës të dytë dhe pjesë e organizatës Libernetic sot. Faleminderit. Për ata që nuk njohin, jam Krishtin Klako, drejtori i projektit dhe njëkohësisht drejtori i organizatës Libernetic nga ky vit. Faleminderit që jeni sot me ne. Dhe pa humbur kohën, do të fillojmë debatin duke përzgjedhur pikërisht temën e paketave kërkimore. Temat e paketave kërkimore janë temat të cilat ju i keni marrë paraprakisht, i keni përgatitur, por kjo nuk do të thotë që duhet i përdorni me domosdoshmëri. Pra, materialet që keni nuk janë të detyrueshme. Pra ju mund të keni bërë kërkime tuaja personale, mund të keni bërë kërkime përse për këtë temës të caktuar, mund t'i keni përditësuar, sepse ndoshta mund të ketë dhe informacione që sot nuk qëndrojnë, deri dje po, kështu që është e rëndësishme që të vini në zbatim pikërisht logjikën dhe mendimin tuaj personal. Pra ta bëni për vete temën, kjo është e rëndësishme. Pastaj të dhënat, shifrat, apo detajet që keni gjetur te paketat kërkimore, për ne nuk janë të rëndësishme. Është e rëndësishme se sa ju bindni jurin dhe sa na bindni neve për ju marë dhe për të vazhduar kampionatin edhe në fazën tjetër. Mirë, kështu që suksese, të një ftoj një nga nxënësit. Nxënësin e parë, si e ke emrin të lutem? Atlie? Haxhire. Okej, do zgjedhësh të kjo globi këtu. Po, po tjetër, për ndryshe për qatë dhe dhe bëtë. E lexojmë të më bashkë. Integrimi i Shqipërisë në BE nuk është aq dobishëm për zhvillimin ekonomik, social e politik. Pra, më ndihmo të lutem, hap edhe një herë, ta lexojmë edhe një herë temën. Integrimi i Shqipërisë në BE nuk është aq dobishëm për zhvillimin ekonomik, social dhe politik. Kjo është tema e parë e debatit në nivel grupi. Pra, të tetë anëtarë do të kenë të drejtë fjale për të bërë ndërhyrjen maksimalisht 1 minutë. Tashi do të vi vajza nga shkolla Shote Galica, emrin të lutem. Rebeka, do bësh përzgjedhjen te globi i vogël për sa i përket qëndrimit pro ose kundër. Po, pra, Shote Galica në debatin e parë do të jetë pro, ndërsa shkolla Gjergj Kastrioti do të mbajë qëndrimin kundër. Hapim edhe rulin tjetër për çështje transparencë. Në rregull, faleminderit. Ndryshojmë edhe katër. Nga ky moment do të keni 7 minuta kohë përgatitore për të përgatitur dhe për të konsultuar edhe me njëri tjetrin, patjetër. Po. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Me veprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë dua të ndaj historinë e vendit tim me të gjithë.
prandaj unë jam anë. Rëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli scaccati per Mistur. Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo. Përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem mrekullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim me të gjithë. Prandaj unë jam anë. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli scaccati per Mistur. Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo. Përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem mrekullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim me të gjithë. Prandaj unë jam anë. Rëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli
Ju s'ka gati përfisur. Super gol! Një krah gol! Festo dhe timene, 90 Tivo. Përfito paketën më të plot televizive për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët brenda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitjet e parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Ju s'ka gati përfisur. Super gol! Një krah gol! Festo dhe timene, 90 Tivo. Përfito paketën më të plot televizive për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët brenda dhe jashtë fushë. Jemi gati tani të fillojmë dhe të ndjekim debatin e parë, debatin në nivel grupi. Dy skuadrat, Shote Galica dhe Gjergj Kastrioti Skënderbeu, do të kenë këtë përballje me nga 1 minutë maksimalisht për secilin nga anëtarët, 8 pra ndërhyrje në total. Pro, kundër, fillon grupi që mban qendrimin pro Shote Galica. Atëherë, përshëndetje të gjithëve, është një kënaqësi e madhe që këtë vit ne marrim pjesë në ri-debate. Atëherë, për sa i përket kësaj teme, siç e dim, për ne është një temë e cila shkakton polemika nga më të shumta. Siç e dim, BE-ja është një organizatë politike dhe ekonomike, në të cilën marrin pjesë 27 shtete të Evropës. Kjo në këtë organizatë, Shqipëria po mundohet ndërvite me mundimet që të shumta që të bëhet pjesë e saj. Ka shumë nga anët që tregojnë që Shqipëria nuk është në integrimi në Shqipëri në BE nuk është aq dobiprurës nga ana ekonomike dhe nga ana politike si të supozohet. Me të vërtet ju mendoni që është aq dobiprurës kur ne kemi paplotësuar shumë pushte që janë të domosdoshme për të hyrë në BE. Gjithashtu shumë shtetet e BE-së në të cilën kanë marrë pjesë kanë rezultuar që ne pritet që të marrim financime nga BE-ja dhe të rrisim, të ulim nivelin e papunësisë dhe të rrisim nivelin ton ekonomik, por në të vërtetë nuk rezulton kështu. Përshëndetje, unë jam Megi Hoxha, jam zënëse Gjimnazit Gjergj Kastrioti Skënderbeu Kruj. Si fillim duat ju uroj suksese, Gjimnazit Shote Galica. Ne si grupi debatit e këti gjimnazi, jemi kundër kësaj teme. Vendet që janë pjesë e bashkimit Europian, janë më të sigur të ndaj agresionit i jashtë. Në 50 vitet e fundit, vendet antare të BE-s janë cilësuar si vendet më të sigurta dhe më të paqta. Integrimi i Shqipërisë në BE do e bënte vendin ton më të sigur ndaj agresionit të jashtëm, që mund të jetë pa parashikueshëm. Mund të marrim rastin e luftës që po ndodh tani në Ukrainë. Kemi atëherë
Ukraina dim që nuk është pjesë e Bashkimit Evropian dhe në shoh se ajo dhe edhe pse nuk është pjesë e Bashkimit Evropian, ajo mori një mbështetje shumë të madhe nga Bashkimi Evropian. Imagjinoni nëse Ukraina do ishte pjesë e Bashkimit Evropian, se sa e madhe do ishte mbështetja. Faleminderit. Përshëndetje, e respektoj mendimin tënd, por nuk jam plotësisht dakord me ty. Mendoj se përfshirja e Shqipërisë në është mrekullibërës për vendin. Ne së pari duhet mendojmë për efekt negativ që kishte në ekonomi, sepse dim që bëjmë taksa të shtuara dhe ne do kishim të vështirë të përshtateshim me ekonominë e Europës. Kemi nuk e shikojmë thonë domosdoshmë përfshirjen në Europë, ndërkohë që ato kosto që ne do t'i shpenzojmë atje mund t'i pusim në investime në vendin tonë. Kemi gjithashtu shtete të vogla si Shqipëria, si Greqia, Bullgaria, që janë përfshirë në Europë, por në vend të zhvillimit ekonomik kanë pasur krizë ekonomike. Përshëndetje, unë quhem Megi Droja, falenderoj për raportin në lidhje me argumentin që parashtroi. Bazuar në temën që grupi im përfaqëson, do të doja të parashtroja se antarësimi në Bashkimin Evropian është një domosdoshmëri për Shqipërinë. Pasi e gjitha kjo duke filluar me faktin se BE-ja nuk jep fonde vetëm për vendet që janë anëtare, por edhe për ato që janë në proces negociatash. Këto investime janë dobishme si për tejkalimin e periudhës post-Covid, apo edhe për në infrastrukturë. Këto janë të pasuruar në investimet për 1 miliard eurosh në korridoret që në BE, në ndërtimin e parkut kombëtar Dajti National Park, si dhe në investimin për 300.000 eurosh në telekomunikacion në zhvillimin e interesit dhe me gjërë. Faleminderit. Atëherë, e respektoj mendimin tuaj, por më duhet ta kundërshtoj. Pasi Shqipëria ka një shumëllojshmëri të tokave bujqësore, të burimeve të ndryshme natyrore, të cilat janë shumë të veshme dhe kushtojnë shumë. Por a mendoni se si në momentin që Shqipëria do të antarësohet në BE, mendoni që ato do të shiten me një çmim shumë të ulët? Me futjen në BE gjithashtu hapen rrugët dhe kështu transporti, pra transporti si nga ana e transportit të mallrave, si nga transporti njerëzve hapen rrugët dhe në këtë mënyrë do të rinia do të largohej. Dhe në këtë mënyrë çu kuptim ka Shqipëria pa rinin, pryma e re ideore. Në këtë mënyrë Shqipëria do të ishte e paplotësuar pa rininë e saj. Shumë punë të ndryshme blektoriale apo bujqësore do të mbylleshin pasi këto nuk përmbushin të gjitha standardet sipas Bashkimit Evropian. Janë gjithashtu akoma shumë politika të papërmbushura, të paplotësuara për sa i përket antarësimit të Shqipërisë në BE, siç janë korrupsioni, reforma e drejtësisë e të tjera. Gjithashtu me futjen e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, do të shtoheshin shumë tarifa doganore të cilat nuk janë as pak të domosdoshme për të. Faleminderit. Përshëndetje, quhem Dania Sheta, vi nga Gjimnazi Gjergj Kastrioti Skënderbej dhe falenderoj për afërsitë e mi për argumentat, por më duhet të them që unë nuk e mbështes tezën se integrimi në Shqipëri në BE nuk është aq dobishmërues. Atëherë, pavarësisht sfidave, BE-ja mbetet një histori suksesi. Po flasim për një union ku jetojnë dhe qarkullojnë lirshëm mbi 500 miliard njerëz, janë të regjistruara të ardhurat vjetore mbi 2.5 miliard euro. Pra kjo tregon se qytetarët që jetojnë në Bashkimin Evropian janë një komunitet me stilin dhe mënyrën e jetesës më të mirë, pra edhe ekonomia është shumë e shpilluar dhe kanë stilin e jetesës. Perfekt. Faleminderit. Atëherë në rregull, respektoj mendimin tënd, por nuk bie dakord. Shqipëria nuk është akoma gati për të futur në BE dhe duhet të ndërmarrë një serë formash të tjera, siç u përmendë edhe nga shoqja ime. Gjithashtu mund të themi që Shqipëria në çështë të futet në BE nuk do të ketë gjithmonë një efekt pozitiv, pasi kemi shembullin e Rumanisë, e cila edhe pse u fut në BE dhe mori një shumë të madh parash, ai përsëri mbeti nga vendet më të varfëra në gjithë Bashkimin Evropian. Përshëndetje, unë quhem Orges Galushi nga Gjimnazi i Gjergj Kastrioti Skënderbej. Dëgjova me vëmendje argumentat që ju dhatë, por duhet të shtoj se integrimi i Shqipërisë në BE nuk do të shikuar vetëm në aspektin ekonomik, por edhe atë politik. Shumë vende si Shqipëria që duan të bëhen anëtare e Bashkimit Evropian kanë disa kritera apo kushte, siç është përafrimi i legjislacionit aktual vendas me atë të BE-s. Kjo do të sjellë për të gjitha këto vende një shtet me baza më të forta demokratike. Gjithashtu duhet përmendur se Shqipëria po bën një punë mjaft të mirë dhe ka shumë efikasitet dhe ka shumë rezultate të kënaqshme në lidhje me reformën e vettingut, për reformën e drejtësisë. Faleminderit. Më duhet ta kundërshtoj idenë. Ai sepse ne jemi një vend ballkanik, Shqipëria është një vend ballkanik, pak larg Evropës dhe ashtu ja pse neve nuk jemi në Bashkimin Evropian, jo sepse ndërkombëtarët kundërshtojnë.
ne nuk jemi, sepse ne kemi ideologjin ton dhe mënyrën se si neve kemi ngritur shtetin ton dhe familjet e shtetit ton. Pra ne kemi një ekonomi tonë, në ekonomia Ballkanit, madje dhe reformat që po ndërmerren për Open Balkan janë efektive ndërmjet shteteve tona. Kemi integrimin i Shqipërisë në BE nuk do ishte i dobishëm, atëherë neve do kishim një ekonomi të kontroluar, do kishim sanksione ekonomike dhe politike, që do të thotë ndërhyrje ndërkombëtarëve në mënyrë modelin të qeverisë. Faleminderit. Përshëndetje, jam Izaura Salaj nga Gjimnazi Gjergj Kastrioti Skënderbej Kruaj. Duke falenderuar para folësit mbi argumentet e dhëna, më duhet të shtoj se integrimi në Bashkimin Evropian do të sillte mjaft përfitim ekonomik në vendin tonë, sepse ne dim shumë mirë që vendi ynë ka nevojë për investimet e Unionit. Dhe këtë argument e përforcoj me faktin se fondi evropian, i cili është ndërtuar nga fondi infrastrukturor dhe fondi social, do të sillte hapin e vendeve të reja të punës, duke qenë se do të kryeshin më shumë investime si rezultati fondeve që do të sankciononte fondi evropian për Shqipërinë, dhe gjithashtu do të nxiste edhe investimet vendase nga shtetasit vendas. Faleminderit. Faleminderit. Mendoj se ka shumë pasojë pozitive në integrimin e Shqipërisë në BE, por përveç pasojë pozitive ka edhe disa pasojë negative. Një nga ato është balancimi import-eksportit i ekonomisë financiare të Shqipërisë, ndërkohë që sepse Shqipëria është shumë larg ekonomisë së Evropës, atëherë i bie që importi i Shqipërisë do të ishte me një çmim më të lartë duke marrë produkte nga Europa dhe eksporti do të ishte me çmim më të ulët për shkak se nuk e kanë nivelin e shteteve të mëdha të Evropës, për shembull si Gjermania, Franca apo Austria. Dhe përsa i përket lëvizjes së lirë të popullatës shqiptare, nëse do të integrohet në BE, atëherë lëvizja e popullatës do të ndikonte në paksimin e popullsisë së Shqipërisë dhe gjithashtu në paksimin e vendeve të punës që mund të kishte Shqipëria dhe të persona që janë të aftë profesionalisht për të punuar në Shqipëri, për të largohen shtetit. Përshëndetje, unë jam Gjergj Kurti nga Gjimnazi Gjergj Kastrioti Skënderbej Kruaj. E dëgjova vetëm një pjesë që më duhet të ndërtoj. Partnerët kryesorë të Shqipërisë janë Italia, Greqia dhe Gjermania dhe vendet e cilat janë të integruar në Bashkimin Evropian. Hyrja në BE e Shqipërisë do të përforconte dhe të konsolidonte marrëdhënie me të vendin ynë, do të ketë efikasitet në bashkëpunimin me të, do të kemi akses më të shpejtë në pajisjet mjekësore dhe medikamentet mjekësore në të një cilësi më të lartë, prandaj kam të drejtë të jem kundër euroskepticizmit. Atëherë respektoj mendimin tuaj, por më duhet të kapem pak me argumentet e largimit të studentëve si dhe largimit të udhëtarëve të tjerë, duke qenë se ne jemi shumë të qartë me aktualitetin, siç e dim sot për të studiuar jashtë, me integrimin në Shqipëri do largoheshin dhe siç dihet, patjetër ato do fillonin punë andej dhe mendoj se më tepër do të kishte një interes personal sesa në zhvillim për Shqipërinë. Mendoj se edhe ju e keni parë mënyrën se si kanë vepruar këto reforma që janë prodhuar deri tani, siç janë reformat kundër varfërisë. Shqipëria nuk ka bërë para, as nuk ka bërë ndonjë zhvillim me plotësimin e këtyre reformave. Pra, do të kishte nëse do i plotësonin këto reforma dhe këto kriteri deri në fund për të integruar në BE, a nuk mendoni se do ishte kaq nuk do ishte shumë dobiprurse? Përshëndetje, quhem Genda Hoxha. Pasi dëgjova më pikëse para folsen, mund të them që patjetër duhet të vazhdoj të mbështes idenë që në vjen të mbështetjes temës që grupi jonë mbron, duke qenë se Bashkimi Evropian ka 27 shtete anëtare, ata kanë krijuar një tek për bashkët, një monedë për bashkët që njihen ndërkombëtarisht, ka madje 10% vendeve të punës janë varen nga vetë ekzistenca e Bashkimit Evropian, kjo që do të ndihmonte shumë Shqipërinë në pjesën e Bashkimit Evropian, në pjesën e punësimit, si dhe gjithashtu më duhet përmend edhe faktin e importit dhe eksportit, ekzistojnë shumë bariera për Shqipërinë në për momentin dhe nëse Shqipëria do të antarësohet në BE, atëherë këto bariera mund të qëndrojnë. Respektoj mendimin tënd, por më duhet të kap një pikë. Si thesë
se ka shumë mundësi punëtorë në bashkimin evropian. Ja, kjo çon në faktin se shumica e forcës punëtore dhe të rrimit do t'ikin jashtë. Ashtu si që mund ta dim shumë mirë që të gjithë këtu e kemi pikë që ka ikur jashtë punuar. Mendoj pak, po si për të futen në bashkimin evropian, edhe sa do t'ikin, kjo do të çojë që integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian nuk do të jetë aq topi kryer, por në fakt do të ulej shumë forcë punëtore dhe varfëria në Shqipëri do të bëhet edhe më ekstreme nga çështja. Vërtet do doje që ky integrim në fakt të sidë varfëri në vend që të sidë do bi ashtu siç mendohet vjet integrimi në Bashkimin Evropian. Përshëndetje, unë jam Hajre Caca dhe jam kundër euroskepticizmit. Dëgjova me vëmendje të gjithë parafolët e mi, fillimisht për pjesën e emigrimit, duke qenë se keni rënë sa herën përsëritje, emigrimi pas 90-s gjithë dim shumë mirë që ka qenë masiv. Nuk është se emigrimi do të vijë me antarësimin BE. Domethënë, në momentin që pas 90-s ai ka qenë masiv, ashtu do të vazhdojë të jetë dhe nuk vjen me antarësimin e BE. Për sa i përket Rumanisë, Greqisë apo Britanisë së Madhe që kanë pasur probleme me BE, ne nuk mund të krahasohemi me superfuqitë mëdha ekonomike dhe nuk kemi, domethënë, të gjithë zhvillimin ekonomik që krahasohemi me ta, prandaj nuk është mirë që të marrim shembull të cilët nuk i përshtaten niveleve tona. Dhe së treti, unë mendoj se për sa i përket politikave që Shqipëria nuk ka plotësuar, ne jemi, do të them, koshien që disa reforma nuk janë plotësuar për të hyrë në Bashkimin Evropian, por këto janë hapa që ne mund të bëjmë për të arritur atje ku ne dëshirojmë. Do të them, në momentin që ata nuk kanë plotësuar korrupsionin, kriminalitetin, ne jemi koshien që po merren hapa për të bërë këtë dhe Bashkimi Evropian është një shtysë e madhe. Siç edhe Otto Bismarcku ka thënë që Shqipëria është thjesht një shprehje gjeografike, antarësimi. Faleminderit. Faleminderit juve, një tuar të kjetja. Mirë, do të vazhdojmë tani debatin, me debatin në nivel lideri, nuk e di kush janë liderët e skuadrës, ju të dyja, okay. Ma kujtohet një emër të lutem. Haxhire dhe Rebeka. Haxhire dhe Rebeka do të jenë dy liderët e skuadrave që do të përfaqësojnë grupet pikërisht në debatin e dytë, në debatin e temave spontane. Tëftoj të bësh përzjedhjen e temës. Dhe le të zë. Ndimo e të duta. Angazhimi të rinjve në politikë bërjen lokale është justifikuar. Pra angazhimi të rinjve në politikë bërjen lokale është justifikuar. Kjo është tema për cilën do të debatoni, tani do të vi Haxhiria të bëjë përzgjedhjen përse përket qëndrimit pro së kundër. Zbulojmë tani. Kundër përsëri, pro do të jetë Shote Gali, jo, më kujtoj emrin, lutem. Okej, Rebeka, është çështje Covidi, do të na kalon pasojë. Okej. Mirë, keni 7 minuta kohë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shefi më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë dua të ndaj historinë e vendit tim me të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli scagati per il suo gol! Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë.
Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tanë kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam anë. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli scaccati per me sono... Super gol! Gli gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tanë kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam anë. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli scaccati per me sono... Super gol! Gli gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tanë kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam anë. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë.
Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Mirë, pas kohës përgatitore, është momenti të ndjekim edhe debatin në nivel lideri midis dy vajzave, nga Shote Galica dhe nga Gjergj Kastrioti. Do të filloj skuadra që mbajnë qëndrimin pro dhe do të pasohet pastaj nga skuadra që mbajnë qëndrimin kundër. Do të keni 2 minuta kohë maksimale për secilën. Maksimalisht janë 4 ndërhyrje. Okej? Okay? Atëherë, duke qenë se ne jemi pro, duke qenë se ne jemi pro, dua të nis me faktin që si gjithë e dim që rënia është ardhmja e vendit dhe rënia është më afër problemeve të gjithkujt. Atëherë, angazhimi i të rinjve në politik do ishte shumë dobiprurse dhe do ishte shumë më afër nesh dhe shumë më afër problemeve tona, duke sjellë zgjidhje. Do më thënë, sepse si që dim rënia i merë informacionet gjithë kohës më të përdicuara dhe e di shumë mirë se çfarë problemi aktual gjendet afër. Nuk po themi që ne të jemi vendimarës, sepse e di shumë mirë që ju do prekemi tek pjesa e vendimarës politike, por po themi që ne duhet të jemi sa më shumë afër politikës për dhënë mendime rreth problemeve të ndryshme që neve na preken. Faleminderit. Përshëndetje, fillimisht doroj suksese. Ne jemi kundër temës që, domethënë, të rinjt duhet të jenë vendimarës. Ti thej që ne nuk po themi që të rinjt të jenë vendimarës, por kjo është tema. Atëherë, unë them që momentin që unë mendoj se gjëja më e rëndësishme në vendimarrje është eksperjenca. Të rinjt nuk e kanë eksperjencën, unë jam e vetëdijshme dhe jam koshiente që të rinjt janë ardhmja e vendit, por bota nuk rrotullohet rreth nesh, kështu që unë mendoj se në momentin që një i ri të jetë vendimarës, nuk do të ketë të njëjtën eksperiencë siç ka një i vjetër. Një njeri i cili e ka krijuar eksperiencën me përvojën, ka parë dhe është i ditur në fushën e politikës. Unë e di që ne duhet të jemi pjesë e vendimarrjes, duhet të kemi fjalën tonë, duhet të kemi të drejtën tonë, por ne nuk mund të jemi vendimarrje, sepse ne nuk kemi eksperiencën, ne nuk kemi përvojën dhe kjo do të sjellë si pasojë edhe gabimet më të mëdha. Faleminderit. Pra, duhet të qartësojmë pak të pjesa. Unë thashë që është pjesa e angazhimit të rinjve në politikë që është justifikuar, për faktin sepse duhet edhe të kthehem pak argumentit që ti dhe, sepse nëse rinia mësohet të përfshihet në politikë, nëse rinia e futet politikës në moshë të re, atëherë do kemi një zhvillim të vendit, sepse siç thash edhe më parë, rinia e di se çfarë problemi ka ka aktualiteti, e di se çfarë probleme i kërkojnë zgjidhje. Duhet të përmend edhe, duhet të nis edhe tek qeveria nxënësve. Me vite me radh është përfshir nxënësit janë përfshir në problemet e shkollës dhe kanë ndihmuar duke sjell duke identifikuar çdo problem dhe duke sjell zgjidhje gjithashtu duke dhënë mendime gjë që kanë ndihmuar domethënë në zhvillimin jo vetëm të sistemeve të sistemit të shkollës, por edhe më tej. Faleminderit. Atëherë jam konsciente që ne kemi një qeveri nxënësish dhe unë mendoj se kjo është shumë e mirë për shkak se ne kemi të drejtën e fjalës dhe siç thash, ne duhet ta kemi të drejtën e fjalës sepse ne jemi ardhmja. Por, si që thotë edhe një shprehje që vera, sa më e vjetër, aq më e mirë është vera, kështu mendoj dhe unë mendoj që, si që thotë edhe Epikuri që përvoja vjen me njohjen dhe përvoja është shqistore, sa më shumë e eksperiencuar të jesh, sa më shumë e njeh botën, edhe këtu bie dakord, dhe duhet jemi konscient që industrializimi ka bërë të pamundur parashikimin e së ardhmes. Dhe nëse ne do të kemi një të ri në pushtet, le të themi, një person që është i rinis, që është krahu i rinis, unë jam dakord që ne jemi më të lidhur me rrjetet sociale dhe njohim më mirë botën, por kjo nuk është në fakt ajo që ne kërkojmë, neve na kërkohet një njerëz që është i qëndrueshëm i cili ka përvojën e industrializimit dhe përvojën se si mund të ndryshojë bota. Këtu mund ta lidhim edhe me urbanizimin. Urbanizimi është gjithmonë në ndryshim dhe në momentin që është gjithmonë në ndryshim, duke qenë se ne nuk kemi përvojën më parshme dhe atë që do shikojmë më para, pra ne kemi vetëm rinin, le të themi. Nuk besoj se ne do të jemi shumë të aftë për përballuar ndryshimin e industrializmit dhe urbanizimit. Faleminderit. Respektoj shumë mendimin tënd, por e shikoj që po kapemi shumë të pjesa e eksperiencës. A nuk mendon se pse, domethënë, po flasim për pjesën e eksperiencës që duhet kenë të gjithë ato që marrin pjesë në bërjen lokale, në politikë, domethënë. Por a nuk mendon që neve që do jemi domethënë dikush që do futet në politikë, mendon që do ketë ka pasur eksperiencë më përpara gjithmonë? Pra, nëse futemi që në moshë mosh të re, që se fusim direkt rinin, atëherë kjo të ndihmoj edhe për më tej. Do më thënë, eksperienca nuk merret direkt, eksperienca merret me kalimin e kohës.
Ne shikojmë edhe forumet rinore që pusin partitë politike, përfshin të rinj. Kjo do thotë që është një sjellje njerësie të re, sjellje një rrymë të re, një rrymë e re mendime të reja, mendime më të vlefshme. Prandaj mendoj se rinia është shumë e rëndësishme që të futet në që të përfshihet në politik, duke qenë se siç e shikojmë edhe neve si brez, jemi një brez i zhvilluar, jemi një brez që e shikojmë edhe te forma e debatit, jemi mësuar duke folur, jemi mësuar duke dhënë mendimet, jemi mësuar duke mbrojtur veten tonë dhe mendoj se kjo do jetë shumë e rëndësishme për të ardhmen tonë dhe për zhvillimin e vendit. Po, jam shumë dakord që ne jemi mësuar në debat dhe jemi mësuar të mbrojmë veten tonë, por nuk është se të duhet të marrësh pjesë në vendimarrje është mbrosh veten tënde, këtu duhet kundërshtoj dhe gjithashtu mund të jap një shembull i cili nuk është pikërisht në qeverinë lokale, por është një shembull që është ja vlen. Ne e dim që të bëhesh president duhet të jesh 40 vjeç e sipër, mendoj se kjo ka një domethënie disi, nuk mund të bëhet një 19 vjeçar edhe pse është matur president, dhe gjithashtu kemi mësuar që truri i njeriu vjen gjithmonë në zhvillim. Pra truri i njeriu mëson. Unë e di që çdo njeri, edhe Edi Rama ka filluar nga fillimi, se nuk është se ka lindur kryeministër, por që është më mirë se sa të sjellim një kryeministër të ri në pushtet duke qenë se ai ka eksperiencën. Kështu që mendoj se së bashku me, do të thënë, me çdo përvojë që ai ka, do të vi edhe njohuri që ata kanë fituar gjatë jetës. Dhe nuk mendoj se të rinj do të kenë kualifikimet e duhura për të marrë vendimarrjen. Të jemi realist, edhe pse në moshën 18 vjeçare ne bëhemi adult, ne nuk kemi pikurinë e duhur për të marrë vendimarrjen, ne nuk kemi pikurinë e duhur për të marrë vendimarrjen të jetës tonë, dhe jo më tepër të një qyteti, të cilën do të kemi ndor jetën e shumë njerëzve. Prandaj mendoj se vendimarrja nuk do të jetë gjëja më e mirë për të bërë duke pasur në pushtet një të ri, dhe jam shumë dakord që ne duhet të përfshijmë të rinjt. Po, është rinia është ardhmja. Por nuk duhet të jenë vendimarrës, jam shumë dakord që duhet të ketë një qeveri nxënës dhe shumë dakord që të ketë një forum, por nuk duhet të jenë vendimarrës. Sigurisht do të kenë të drejtën e fjalës, gjithë kemi të drejtën e fjalës, por jo të drejtën e vendimarrjes. Atëherë respektoj mendimin tënd sërish, por siç thash, unë thash që duke qenë se ne dim që neve votojmë 18 vjeç, edhe duhet ta përmend këtë gjë sepse është shumë e rëndësishme, po fakti që ne votojmë nuk do të thotë që ne nuk duhet futemi më të rinj që në moshë më të vogël në politik. Nuk duhet ta përmarrjes. Duhet të përfshi pjesën e dhënjes së mendimeve, sepse tema ka të bëjë me politikën në përgjithësi, nuk ka të bëjë vetëm me pjesën e vendimarrjes. Domethënë që gjithkohës ne nuk do japim vendime, nuk do jemi vetë personalisht duke dhënë mendime. Do jemi të përfaqësuar nga njerëz që me vërtet kanë eksperiencë, do jemi të përfaqësuar me njerëz që dinë më shumë se ne. Por unë po them që të marrim pjesë dhe që të jemi aktiv gjithë kohës me politikën, të jemi aktiv sepse në fund të fundit ne jemi ata që po kërkojmë nga vendi, jemi ata që kërkojmë nga qeveria dhe ne jemi ata që kemi mendime për sa i përket problemeve që ka të bëjë, domethënë që neve na interesojnë. Prandaj mendoj se të rinj duhet të jenë gjithë kohës afër politikës, duhet të jenë gjithë kohës të dhënë pas problemeve që neve na prekin, sepse siç e shikojmë edhe sistemi jon i shkollës ka shumica që nuk e ka domethënë preferencë sepse ka shumë probleme dhe pse jo mos jetë rinia ajo që të identifikoj këto probleme që ka sistemi, të japi domethënë përfaqësuesve më të mëdhenj dhe shikojmë se çfarë mund të bëjmë zgjidhje. Nuk është të thënë që ne të japim vendimin për ta bërë zgjidhjen e problemeve, thjesht japim mendimet dhe të jemi afër politikës. Faleminderit. Atëherë, jam shumë dakord që ne votojmë 18 vjeç dhe kjo është një formë vendimarrjes apo jo? Po, jam shumë dakord, por duket se ke kuptuar pak temën. Unë e thash që ne duhet jemi pjesë e fjalës, duhet kemi të drejtën e fjalës, ne kemi të drejtën e fjalës edhe tani që flasim. Dhe mendoj se në fakt vendimarrja nuk ka bërë vetëm me faktin që ne votojmë 18 vjeç. As me faktin që kemi një qeveri nxënës, apo as me faktin që ne po bëjmë debat tani. Mendoj se vendimarrja është shumë e shumë. Duke pasur në dorë fatin e një, duke qenë se jemi në politikë bërin lokale, duke pasur në dorë fatin e një qyteti, është shumë e shumë se sa të bëjmë debat tani bashkë, është shumë e shumë se sa të votosh për një president shkolle, dhe është shumë e shumë se sa të hedhësh një vot kur je 18 vjeç. E di që çdo vot vlen, është shprehje që e kemi dëgjuar shumë herë, dhe unë kështu mendoj se ti mund të drejtosh problemet e tua si person që ke të drejtën e fjalës tek njerëz të cilët kanë më shumë eksperiencë, këtu dalet edhe tek pika ime, tek njerëz të cilët të përfaqësojnë ty, të cilët janë votuar nga një shumicë dhe të cilët nuk janë të rinj. Dhe mendoj se, do të thënë, fakti që duhet jemi, fakti që ne jemi ardhmja, jam konsciente, fakti që ne duhet kemi të drejtën e fjalës kur vjen puna tek politika sepse e di që sistemi nuk është ideal. Dhe mendoj se
ato largimet apo njerëzit të cilës synojnë që të, do të thënë, të studiojnë jashtë, nuk është shpesh për sistemin, por edhe preferenca personale, kështu që të mos kalojmë jashtë temës. Dhe mendoj se besoj se ajo që vera është e vjetër, ja vlen shumë përmendje, vera më e mirë, domethënë është vera më e vjetër, prandaj ja vlen shumë përmendje dhe vendimarrja nuk duhet merret nga të rinjt, por vendimarrja duhet merret nga njerëz të cilët kanë eksperiencë dhe përvojë. Mirë, ky është momenti tani që ftoj Jurin të mbledhet, të bëj vlerësim, kështu që unë do t'ju kërkoja me shumë mirë kuptim që të presim jashtë rezultatin. Do të bëni edhe nga një fotogrupi, Justini do t'ju asistoj, kështu që shihemi pas pak. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shefi më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë dua të ndaj historinë e vendit tim me të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli scagati per questo volo! Super gol! Gli gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shefi më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë dua të ndaj historinë e vendit tim me të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli scagati per questo volo! Super gol! Gli gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Thank you.
Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell derat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitje të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rrjetin tënd, rrjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli scaccati per me sono super gol, gli gran gol. Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell derat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitje të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rrjetin tënd, rrjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli scaccati per me sono super gol, gli gran gol. Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell derat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitje të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rrjetin tënd, rrjetin më të mirë.
Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli scaccati per Mistura! Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell derat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfeja mrekullitë të parë tanë kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli scaccati per Mistura! Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell derat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfeja mrekullitë të parë tanë kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli scaccati per Mistura! Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Thank you.
Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell derat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem mrekullitë të parë tan kanë krijuar sheku më parë. Sot, çdo epokë më rin tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja merre në çdo dyqan uan. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli scaccati per questo volo. Super gol! Il gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo. Përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në VIP. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell derat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem mrekullitë të parë tan kanë krijuar sheku më parë. Sot, çdo epokë më rin tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan uan. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli scaccati per questo volo! Super gol! Il gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo. Përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në VIP. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell derat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem mrekullitë të parë tan kanë krijuar sheku më parë. Sot, çdo epokë më rin tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan uan. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë.
Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli segati per me sono super gol, gli gran gol. Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë dua të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam marrë. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli segati per me sono super gol, gli gran gol. Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë dua të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam marrë. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli segati per me sono super gol, gli gran gol. Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Thank you.
Për mua, krenaria më ma... Mirë. Para se të japim rezultatin, para se juria të marri fjallën, ju e dini që kështë faza e një rankimi, pra e një klasifikimi në bazë të pikëve që do të keni akumuluar në këtë fazë. 32 skuadrat e tjera që kanë grumbulluar më shumë pikë janë ato që do të kalojnë në fazën preeliminatore. Pra në këtë debat të sotëm, në këtë sesion debati nuk kemi një të eliminuar ende, sepse jemi akoma në fazën e debateve në nivel rajoni, pra do të ndjekim edhe debatet e tjera që i përkasin Lezhës, Shkodrës, Korçës dhe Vlorës, dhe pastaj do të zbulojmë se cilat do të jenë skuadrat që do të vazhdojnë fazën tjetër. Prandaj është e rëndësishme që të na ndiqni edhe në rrjetet sociale, në websajtin e projektit readybet.al, ku është edhe klasifikimi aktual me gjithë skuadrat që janë në garë. Tani është fjala për jurin. Okej. Në rast të parë ju kërkojmë ndjes për faktin që na pritet kaq gjatë. Besoj që nga kjo e kuptoni se sa polemika dhe se sa të vështirë kishim që të bënim një diferencë të kënaqshme për të gjitha palët lidhur me pjesëmarrjen dhe me angazhimin tuaj. Në rast të parë për gëzime për faktin që jeni këtu, sidomos ju që e keni për herë të parë, uroj që të mos jetë hera e fundit dhe të jeni të nxitur për të patur shumë më shpesh. Do përpiqem të mos zgjatem shumë, uroj që të jetë një përpjekje suksesshme nga ana ime. Së pari, disa elementë që mua më pëlqejnë dhe i vlerësova shumë, etika në komunikim midis njëri tjetrit, tepër e kënaqur nga ky element, shumë kënaqësi të shikoja edhe faktin se si e vinit në dukje respektin që kishit për mendimin e personit të dytë. Përdorimi pyetjeve në nxjerrjen e argumentave ishte një element shumë i mirë, patjetër që duhet të punoni edhe pak më tej për perfeksionimin e këtij elementi. Në tërsi, diçka që do doja të ishte më tepër, jam shumë e kënaqur me nivelin e informacionit që keni marrë. Pra, e kam vënë re që keni punuar me paketat kërkimore dhe e keni përsithur informacionin si informacion, megjithatë nuk e keni bërë tuajin akoma. Që do të thotë, vazhdoni të bazoni argumentin pak më shumë tek ato të dhëna sesa tek shtjellimi i atyre të dhënave. Kështu që për fazat e ardhshme dhe për debatet e tjera dhe në rastet e tjera që do keni mundësi të debatoni, keni parasysh që informacioni nuk është thelbi i argumentit, po është ajo ku ju mbështesni, pra është ajo që ju jep vërtetësi në atë që thoni, po në vetvete nuk është ajo që po thoni ju. Kështu që sidomos në tema teknike si kjo, keni parasysh, sepse kjo është ajo që ju krijon dhe këtë problemin që në thelb informacioni që sillni është kundër argument për informacionin e personit përballë, por shtjellimi që ju bëni nuk jep formën e kundër argumentit. Që është diçka që do doja që të dyja palët ta përmirësojnë dukshëm. Tek debati me lider, duke qenë se ishte spontan, u vure në fakt. Vendosja përballë dhe kundër argumenti dhe insistimi tek argumenti bazë. Ama tek debati në nivel grupi do duhet të punoni pak më shumë lidhur me këtë pjesë. Këto do ishin këshillat që do të kisha unë. Përveç kësaj shumë shumë suksese dhe shumë shumë urime të gjithëve. Duke u bashkangjitur mendimit të Angelës, unë jam shumë e surprizuar. Me thënë të drejtën, ju kam ndjekur vit pas viti, një pjesë të shkollave kanë qenë vërtet një surprizë për mua, sidomos kruja sot, duke qenë se nuk keni qenë ndonjëherë pjesë e debatit. Unë ju uroj shumë suksese, përshëndes të dyja zyshat, duke që kanë punuar vërtet shumë, dhe uroj që t'ju takoj dhe në seancat e ardhshme. Shumë suksese. Brisi ka pikët. Duke qenë se mua mëra pjesa më interesante që urojmë mos më shani njëra për e punës, po dua të realisht dhe më thënë ishit shumë të mirë, na keni surprizuar, më pëlqejnë argumentat e të dy palëve, dhe të mendoj që jeni ka ishtë të vegjër në mosh dhe flisni me të tila argumenta, do t'ja bënit përzilje dhe atyre që kemi neve të votuar në parlamentin sot apo në vitet e më parëshme, e uroj që nesër t'jeni ju disa prej jush që zënë vëndin. Që të kalim direkte tek pikët. Okej. Gjergj Kastrioti 240 pik. Shota Galica 227. Pra, pikët më të larta sot janë për shkollën Gjergj Kastrioti, por kjo nuk do të thotë që shkolla tjetër nuk do të ketë të drejtë për të vazhduar, sepse, sikur se thash dhe pak më parë, nuk kemi akoma një të eliminuar, nuk kemi akoma një 32-she, pra të skuadrave që do t'jem pjesë e kampionatit kombëtar dhe batit. Që mos e merri me stres, ju ishit shumë të mirë vërtet, niveli i debatit
ishte i lartë për mendimin tim, por edhe mënyra e komunikuarit ishte shumë e pastë dhe e qartë. Dhe kjo është padyshim merit e juaja personale, por mbi të gjitha edhe zyshave që kanë bërë një përgatitje dhe një punë të paparë. Shumë faleminderit zyshave. Zyshrovena tani është pjesë e debateve prej edicioneve të para dhe vlerësoj shumë punën që bëni me nxënësit. Vërtet kemi nxënës shumë të mirë nga të gjitha rrethinat, jo vetëm nga kryeqyteti sikurse është Tirana, dhe unë vlerësoj gjithmonë pjesëmarrjen tuaj dhe disponueshmërinë që keni gjatë për gjithë programet dhe projektit debateve. Shumë faleminderit të dyja skuadrave. Gjithë të mirë.